paralel me të kemi forcat e policisë, por edhe protestuesit, kishim në fakt një të moshuar i cili nuk gjendej fort mirë nga ana shëndetësore. Megjithatë, besoj që duhet jetë duke i dhënë ndihmë edhe është shoqëruar ndoshta për ose është veçuar të paktën nga turma për t'ju dhënë edhe ndihmë e parë. Po. Zonja Ortensa është një protestuese apo është një drejtuese e makinës? Janë protestu, janë në fakt shoferë që kanë prej një orë të blokuar dhe ka pasur një keq kuptim duke menduar se po sensibilizohen dhe po i bashkojnë protestës, por në fakt... Mirë, nëse mund kemi dhe një zë të tyre do mundohen të afruar të marrë ndonjë sinkron... Sinkron të tërë, por ajo që farë në fakt janë të gjithë me dritare të mbyllura dhe disa për tyre në fakt në mund të ashtinë kanë lëndë makinët në anë të rrugës dhe po kanë dalë në për të parë se çfarë po ndodhë, do të marim një zotri. Për shëndetje, sa orë keni në i blokuar? Po, vajtëm në gjithë se more, turpi zotit kjo puna, i smeret vesh, a e ta bëjnë grebën në të lëmë popullin të lirë, se kam punuar gjithë ditën. Kam punuar gjithë ditën, nesër mjesë jam pa për punë, nuk e kuptoj. Ishtë të informuar për protestën që po zhvillohet? Sartë do dalë e në balkonat më betë ka, një sojanë ta si shkur të rigjati i mesme, një sojanë të këtjevoj. Vetëm a i babu që i vjetë të zhjithë të punë, të gjallët e dhe njëra i edhe zhjithë të punë. Ju është dhëndë një zhjithë nga policia? Asë zhjithë, asë zhjithë. Sa me ndonë që do prisë një këtë? Tre orë, thonë ta, tre orë. Jeni gati? Shkaktomi për ju shkakton, ose kosto? Kam do qoj të klienti i produktin, do qoj të klienti i produktin, a i për më përët, më dhe të makë të i mrapsh. Falenderit. Falenderoj, zotë.